하루원. 하루원 슈퍼유기니엔의 묘가. 하루원 슈퍼유기니엔의 뽀뽀 뜨털. 하루원 슈퍼유기니엔의 유추나 대셔 대대. 나 수포트와 내 신셔리티빈 무트마즈 두케. 두께 në vlerësuar ne për atë që jemi, duke vlerësuar Andin për personin që është, duke vlerësuar mua për personin që jam, pavarësisht marrëdhënies tonë. Unë dhe Andi kemi dashur largohemi nga emisioni që prej mesit dhjetorit ose ndoshta edhe çik më herët nga atëherë. Kemi dashur që dalim jashtë edhe të vazhdojmë jetën tonë në drejtime të ndryshme. Si dy miq shumë të mirë që në fakt jemi, secili në drejtimin e vet. Secili me jetën e tij. Gjithsesi, kjo histori u zgjat deri në fund janarit, edhe ne vendosëm që mos të ishim më pjesë e kësaj loje. Megjithëse na u sugjerua që të vazhdonim edhe pas përfundimit të misionit. Nuk po na e mbante më shpirti, nuk unë ndihesha si e burgosur, si e burgosur që si isha dënuar, edhe erdhi një pikë ku unë vendosa që jemi të sinqert me publikun që na ndjek, me një publik që jetoj me ne gjatë atyre muajve të emisionit. Kështu që i publikuam ne ato foto që dolën, selfit me Bartin, me qëllim. Sepse pavarësisht reagimit që do merrnim, pavarësisht ofendimeve, kërcënimeve, edhe për hir të sinqeritetit ndaj publikut, jemi duke u dënuar publikisht. Gjithsesi ndjehem e lumtur, ndjehem e çliruar që më në fund do e jetojmë jetën tonë, ashtu si duam ne.